Mirëmbrëma të nderuar shikues të KLAN Kosovës, jeni me lajmet e orës 20, në fillim po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Gjykata në Colmar të Francës e ka shtyr edhe për një muaj vendimin për Ramush Radinajn, e lideri AK-s duke parë gjithë situatën si politike, i tha KLAN Kosovës se vendosi t'i liroj avokatit e tij. Veteranët e UÇK-s kanë hyrë sot në seancën e kuvendit të Kosovës, ata u kërkuan deputatëve që urgjentisht votohen ndryshimet e ligjit mbi gjykatën speciale. Seanca u ndërprej për arsyetimin për solidarizim me Haradinajn. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka kritikuar vendimin e presidentit të Maqedonisë Gjorgje Ivanov, sipas tij lideri i vendit fqinj ka abuzuar me kushtetutën dhe ligjet, me qasjen e tij armiqësore dhe antishqiptare. Dy gomat makinës me të cilën disa deputet po ktheheshin nga një takim zyrtar nga Tirana kanë shpërthyer. Deputetët që gjendeshin në makinë dyshojnë në atentat dhe kërkojnë hetim të rastit. Në gjykatën themelore të Mitrovicës ka nisë një proces gjyqësor për 1.6 milion euro. Biznesmeni mentor Beqiri bashkë me vlezrit e ti dhe kontabilistin po akuzojnë për shpërlarje parash e shmangje nga tatimi. Për në gjithë paketimi të dëvole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shia e vërtet e kafes. Drejtësia franceze ende po e pret atë Serbisë për të marrë vendim për një ish luftëtar nga Kosova. Gjykata e Kolmarit vendosi që të shtyje edhe për një muaj verdiktin e saj, nëse Ramush Haradinaj do të lirohet të kthehet në shtëpi apo do të ekstradohet në Beograd. Umbledhën sërish të ndërtesa e gjykatës së Kolmarit. Tek ky institucion i drejtësisë në qytetin perëndimore franceze, këtë shqiptar po e mbështesin ish komandantin e ushtrisë qilimtare të Kosovës, Ramush Haradinajn. E lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës që po mbahet i ndaluar me një fletë arrest të Serbisë, është optimist se në këtë paraqitje të tretë do të lihet i lirë. Vendimin e drejtë me marr fund këto procedura. Çfarë do të thotë vendimi i drejtë? Me u refuzu kërkesha, me u përmbyll procesi. Si është në këtë mbështetje të qytetarëve, zotëri Haradinaj? Po, përshëndetje gjithë, mirë si ju qoj. A keni fushu? Përshëndetje. Ndërkohë, optimist janë edhe për krasit që më vete kanë marrë flamurin kuqeze e atë të shtetit të Kosovës, por edhe fotografi nga koha e qeverisjes së Haradinajt. Sot nga gjykata presim një lirim të plot fuqishëm të generalit Ramush Haradinaj. Njeri, kjo është njeri i kombit, pa lirimin e Ramush Haradinajt, është edhe Kosova në prangë edhe në burg. Është njëri i paqes dhe njëri i luftës. Gjithë populli është mastina. Këtu në Kolmar për të dëgjuar verdiktin e gjykatës për liderin e AK-s, ka ardhur edhe kryetari i Mitrovicës Agim Bahtiri. Po për ta dhënë vendimin gjykatësit nuk ju desh shumë kohë, dhe ajo që tha ishte dëshpruese për liderin e AK-s, që dyherë ishte shpalli pa fajshëm nga tribunali i Hagës. Ai as nuk u lirua e as nuk u ekstradua. Kjo për shkak se Serbia sipas gjykatës ka prezantuar dëshmi të reja dhe nevojitet ende kohë për shqyrtimin e tyre. Hetuesia ka ndjekur urdhrat e zyrës së prokurorit publik dhe ka kërkuar kohë shtesë për analizimin e dëshmive të reja. Shqyrtimi i rastit sillet para gjykatës më 6 prill. Këtë vendim që ai as kosovarët nuk e pritën, ish komandanti i UÇK-s e cilsoi si pengmarrje. Jam peng politik i atyre që po rrin mas këtij veprimi. Pra, lufta 98-99 është filtru në gjykatën e Hagës, luftjet është ka ndodhë, jam peng politik, të gjitha ta që në pjesë këti veprimi do t'ju vi turp. Ministria e Drejtësisë së Serbisë i ka dërguar dy ditë më parë gjykatës së apelit në Francë dokumentacionin shtesë në lidhje me kërkesën për ekstradimin e Haradinajt. Ish komandanti i Dugagjinit u arrestua në aeroportin ndërkombëtar të Bazel-Mulluz në Francë me 4 janar të këtij viti, me një urdhër arrest ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia. Haradinaj do të qëndrojë në Strasburg deri në seancën e radhës. Për vendimin e sotëm dhe gjithë ato që po quhen lojra politike, Haradinaj i foli gjerësisht klanit. Në një intervistë zhvilluar nga kolegu Kushtrim Sadiku, ai bëri me dije se nga qenit i pafajshëm, tashmë ka vendosë që t'i liroj avokatet e ti. Këtu do të tentoj që për pak qaste
të pyë zotin Haradinaj se çfarë pret zotin Haradinaj. Zotja në ndalimit nga autoritetet e drejtësisë në Francë për një lëndë që nuk i duhet kaq kohë, ish komandanti i UÇK-s në Dugazin Ramush Haradinaj po e konsideron lojë politike. E burimi i saj sipas liderit të AK-s është Serbia. Kush po orkestron këtë lojë politike? Ka në Beograd kjo lojë politike. Edhe kushdo që mbështeto e përkra ose në një mënyrë e toleron këtë lojë politike është gabim. Haradinaj në një intervistë për Klan Kosovën tha se krejt këtë po e bëjnë ata që dikur ishin vartës të Miloševićit, por shtoj se edhe këta përgjigjen e njëjtë do ta marrin po që se ndërhyjnë në Kosovë. Po dëshirojnë me i vazhdu ato praktikat dikushme me ndërhyjnë në Kosovë. Unë e kam deklaru dhe vërtet besojnë ato që them, që përgjigjen që a kemi dhonë 98, 99, e do ta marrin gjithë. Edhe prej me edhe prej shqiptarve, nëse ishte ndurë në Kosovë. Por ish luftetari shfaqet modest kur bën një krahasim për këtë citatë të tij. Nëse jasharet janë shkri dhe në thmi, kjo është pak edhe nas bën me ulkun tani, kur jemi vërtit në drejtën tonë. E tash kur krejt këtë citatë po e shesi pa drejtësi, Haradinaj ka marrë një vendim. I kam liru avokatët, i kam falenderu. Po, kemi kryp pjeshen e ligjit, kjo tash është total pjesh politike. Lideri i partisë së dytë opozitare në Kosovë tha se për shkak të rastit të tij dhe rasteve të tjera, Kosova do duhej ta shqyrtonte edhe një herë procesin e krijimit të gjykatës speciale. Në këtë rast Kosova ish dash me pyet veten, a ka vepruar drejt me këtë gjykatë speciale? Çka i vjen kjo? Nëse ti shkon në gjykatë, e dikush pap ka drejt mos mu pajtu me atë vendim. Dhe bota do të me vendos, a ka ligja, a ka parime. Por Haradinaj duket se nuk pret diçka të tillë, sidomos nga pushteti aktual, që sipas tij po tregohen të dobët karshi i Beogradit. E për ta ndryshuar këtë citat, Haradinaj tha se ka një zgjidhje, e ajo është shkuarja në zgjidhje të reja, qoftë me ose pa të. Nëse dikush po don me majt mu peng, që me i vonu procesin, atje unë kërkesha ime është mos i ndalni këto procese, letec vani. Me këte nuk nën kuptaj aprovimin, ashte zajednicës, ashte demarkacionit. Po letjes vend në zgjedhje, let për tri jenisionet, let ta thot fjallën e vetë popullit. Haradinajt tash i duhet ta pres vendimin e gjykatës të 6 prillit. Ministria Serbe e Drejtësis ka bërë me dje sot se tek pak dit më par ka dërguar në gjykatën franceze prova shtes kundër liderit të Aliancës për Armërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Bëhet fjalë për mbi 100 faqe me të cilat demonstrohet se Haradinaj në Serbi nuk është i ngarkuar me të njëjtat vepra për cilat ai u lirua nga Haga më par. Ministria e Drejtësis Nela Kuburović në një deklarat për Tanju ka specifikuar se dokumentacioni shtes për mban dëshmit e dëshmitarve dhe raportet e Ministrisë Brendshme, postet ushtarake dhe proces verbalin e vendit të ngjarjes. Ndërkohë, prezidenti vendit Hashim Thaçi, kryetari kuvendit Kadri Veseli e lideri subjektit më të madh opozitar vetëvendosjes Visar Ymirim reaguan nëpërmjet postimeve të tyre në Facebook. Thaçi vlerësoi se është e dhimbshme që drejtësia ndërkombëtare vazhdon të ndikohet nga politika serbe. Edhe Veseli kërkoi të ndalin fletareset e lëshuara nga Serbia për luftartë e Kosovës. Ndërsa Ymiri ka kërkuar që akt akuzat e Serbisë të mos pranohen nga askush që e ka njohur Kosovën si Republikë. Ndërkohë, kryeministri Isa Mustafa edhe përmes një komunikati, por edhe me fjalim në seancën e sotme të kuvendit, e kritikoi gjykatën franceze për vendimin e marrë. Megjithatë, deputetët e partisë ti edhe të partisë demokratike të Kosovës nuk e përfillon një ftesë të AK-s për ta ndërprerë seancën. Këtë hapë marrën shumë kohë pasi opozita e la sallën. I pari deputetëve të Aliancës për Armërinë e Kosovës, Palleka, i duket se të ajnëtë nuk e kishte ditën më të mirë. Kështu i mërzitur, pas konsultimeve me drejtuesin e seancës së kuvendit dhe me bashkëpartia kët, ati i ra pesha që të flasët e apëqëndrimin mbi lajmin që erdhi nga Kolmari. Në qytetin francez, kryetari të AK-s e ish kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinajt, i është shqiptua masa ndalesës edhe për një muaj. Si duket disa vende ende nuk janë ngopur nga lojrat e dyta që Serbia po ja bën Kosovës. Lekaj ndalimin e Haradinajt me fletares të Serbisë e lidhe me procesin kryesor politik në parlament, kalimin apo jo të ujdis për kufirin mes Kosovës dhe Malit të Zi. Nëse
do një të mbani peng, bjene demarkacionin dhe votojeni, por jo që të bëni lojnat pista dhe të mbani peng Ramushin në Francë. Pas këti deklarimi, krejt partit opozitare lëshuan punimet e seancës. Eli Gjvanësit nga koalicioni qeverisës vazhduan punën për derisa Kryeministri Isa Mustafa edhe zyrtarisht qëndrimin e qeverisë për rasin e Haradinajt pas vendimit të sajntës. E presim nga institucionet e Francës që të mundësojnë që Isa ma shpejtë të kthehet në Kosovë, ndërka që për gjykatave tila duhet përzigjen ata që kanë bërë krimin në Kosovë. Kurse ministri punëve të jashtme thotë se bashkë me dikasteret e drejtësisë dhe policisë po shohin mundësinë si të bashkëveprojnë karshi situatës së krijuar me ish-komandantin e UÇK-s. Ky vendim është edhe zgjënjës edhe papranueshëm për ne si shtet dhe për qeverinë e Kosovës. Pas nga ekzekutivi edhe shumë deputete deputete shprehen mbledhjen e tyre për lajmin që erdhi nga Franca. Është i pakuptimt edhe çdo negocim me shtetin e Serbisë përderisa nuk tërhiqen fletarrestet ndaj të gjithë qytetarëve të Kosovës që janë bërë gjatë kohës së Miloševićit. Ndonse nuk e ndërprejnë seancën kur e kërkoi Leka jo, kës pikrisht me të njëjtën arsyetim, pra për rasin Haradinaj, partitë pushtetare këtë bën shumë vonë. Kjo tek atëherë kur nga pjesa e mysafirëve nisën të shfaqen pagnacitë e veteranëve të UÇK-s. Veteranët që në ndërtesën e kuvendit hynë me arsyetimin se në seancë do diskutohet një çështje e ngritur nga ta, u bën nervoz kur deputetët e shpërfillën kërkesën e tyre. Ata akuzuan zgjedhurit e popullit se nuk po guxojnë të rihapin çështjen e gjykatës speciale. Ka kaluar gjysma seancës së rregullt te në kuvend krejt pa paralajmërim te pjesa e mysafirëve erdhën përfaqësuesit të shoqatave të luftës së UÇK-s. Veteranët bashkë me familjarët të vrarëve në përvende të ndryshme të Kosovës po vazhgojnë punën e të zgjedhurve të popullit. Këtyre dhe krerëve të shtetit u ka dërguar një kërkesë që të bën ndryshime në ligjin për gjykatën speciale i miratuar qysh në vitin 2015. Qëllimin e shkresës e lexoi deputeti PDK-s Najt Hasani. Si kërkesë e tyne, po edhe kërkesë e imja është personalisht që Kuvendi i Kosovës ta rishqyrtojë edhe një herë projekt ligjin për gjykatën speciale. Por shumica parlamentare duket se janë skeptik me këtë, andaj nuk janë të gatshëm që të debatohet për ndryshime në gjykatën speciale. Për të deklaru si grup parlamentar për këtë çështje, mendoj që duhet të jenë të gjithë në këtë sallë të parlamentit edhe opozita. Kjo është një kërkesë e një deputeti për një çështje që nuk mund të bëhen deklarime as grupe në mënyrën ose në formën se si shtrohen kërkesat e tilla. Kjo bëri që përfaqësuesit e veteranëve të bëhen nervoz. Të lovia zgjati, derisa shumica deputetve dilnin pa thënë ndonjë fjalë kundërshtimi. Përfaqësuesit e organizatës së veteranëve refuzimin e kërkesës së tyre po e shohin ofendim të madh. Jo frigun nga ajo, për çka kanë marrë përgjegjësi, e kanë marrë votën e qytetarëve, duke marrë edhe votën tonë, dhe mendoj se këta duhet korrigjuar dhe nga këtu në asnjë moment nuk do t'i lejojnë kësë përdorimin e votës tonë. E familjarët e të vrarëve në luftë nga Serbia duan që të bëma të shtetit sërb të gjykoj specialja, andaj e kanë bërë këtë kërkes për ndryshimin e ligjit të saj. Dhe bëhet drejtësi për të gjithë. Dolin ata të gjithë kanë bo krim, dolin para drejtësis. E jo djemë tonë, cilë dëshmuën, i lanë edhe gjymë tyrtë për me konat lirë. Pas largimit të krejt legislativit, drejtuesit organizatave të dalja nga lufta UÇK-s, ishin në me dyshje, të rinë apo të ikin nga sala. Dhe pas një qëndrime afër një orësh, zgjodhën verzionin e dytë. E më pas, përmes një kumtese për media, bën me dije se të hënën do të mbajë një protest me kërkesën e njëjtë. Ndërkohë protest kaftuar edhe Alianca për Armërinë e Kosovës, subjektit që drejtohet nga Ramush Haradinaj, i kaftuar qytetarë që t'i bashkangjiten në mesditën e së shtunës në sheshin Skënderbeu. Derisa kësaj protesti do t'i bashkohen edhe dy subjektet opozitare, AK po ashtu vendosi që t'i bojkotoj punimet e kuvendit deri më 6 prill, kur pritet të merret vendimi i ri për Haradinajn.
Dëçani nderoj një këngëtar, Arian Agushit, ju nda mirë njohje nga Rasim Selmanaj, Goldi që mori dekoratën me emrin e heroit Shkelzan Haradinaj, një jetë edhe si kritikues i disa politikanëve me këngët e tij. Është kjo kënga që e shtyu përfundimisht të parin e Dëçanit të jap mirënjohje për këngëtarin. Por, Rasim Selmanaj pohon se ishte repertori deri tanishëm ai që e bëri reperin Arian Agushi, të njohur me emrin Golde G, të denjë për dekoratën Shkëlzen Haradinaj. Ky vazhdon me ju këndu, domethënë trimave, luftës në dukazinën në krejtë Kosovë edhe herojve. Kjo nuk është kënga e parë që ky këngëtar u akushton heronjëve të rënë e të gjallë të luftës së fundit në Kosovë. E për këtë nderim që i bëri Dëçani, Agushi thot se u ndje mirë. Më obligon dhe në primën e fundit me kënu atë dhe u tem, po edhe me lonë një lëj historie në kongë, thone vetë shumë pe herojve për para që kanë gjeni këmësu pe kongëve jo një histori shkollës. Por Selmanaj mohon të jetë kjo hera e parë që dekorata me emrin e dëshmorit Shkelzen Haradinaj u jepet krijuesve si ky këngëtar. Çmimi Shkelzen Haradinaj u jepet personaliteteve që kanë mërit atë veçanta në fushën e kulturës, në fushën e letërsisë, po pse jo edhe në aspekte tjera, po edhe njerëzve që bojnë vepra humane, njerëzore. E faktin se një këngëtar e mori këtë mirënjohje e mirëpritën edhe bashkë luftëtarët e dëshmorit. Këto çmime janë për këto figura. Unë mendoj se pas këtij këngëtari që ka marrë këtë çmim, meritojnë shumë aktorë të tjerë, shumë këngëtarë të tjerë po këtë çmim, sepse emri i Shkëlzen Haradinaj është për ta bartur me nder secili që e merr. Në nëntor të 2014-ës, Arian Agushi pati publikuar një këngë të quajtur Shqiptar 2, në të cilën pati shar e kritikuar shumë politikan e ftyra publike, përveç Ramush Haradinajt e Albin Kurtit. Por kënga ishte tërhequr nga publikimi pas padis nga ish-deputetja Alma Lama. Disa deputet ngritën një shqetësim për atë që ngjau të dielën derisa ishin duke u kthyer nga Shqipëria pas një vizite zyrtare, kombibusit me cilin po udhtonin ata i plasën gomat. Me një kombibus që këtë dielën u kthye nga Shqipëria Labinota, Demi Murtezaj, Fikrim Damka, Sali Morina e Besa Gaxheri. Këta deputete e deputete të kuvendit të Kosovës, që po thonin zyrtarisht, u shqetësuan fort pasi dy gomat e mjetit transportuese si u shpërthyen gjatë rrugës. Në vërtetë unë kom pas shqetësim dhe kom shqetësim të madh, përveç asaj që vërtet ne kemi qenë shumë në rrezik me jetën. Sipas Gaxherit, kjo punë duhet të hetohet, pasi brenda pak minutash pëlcitën gomat e mjetit, me të cilin po thonin këta antar të Komisionit për Buxhet dhe Financa. Unë nuk jam personi që muj me ditë pse ka ndodhur, prandaj kom kërkuar nga prokuroria që të merret shumë seriozisht me këtë çështje dhe ta dim që vërtet a ka qenë ndonjë atentat i përgatitur apo vërtet ka qenë një papërgjegjësi totale e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Të njëjtin shqetësim Gaxheri e ngriti edhe në foltorën e Kuvendit të Kosovës në seancën e sajntës. Kthimi i neve 5 deputetëve dhe 4 punëtorëve të administratës ka qenë një dramë e cila krejt rastësisht nuk u kthy në tragjedi. Por kjo deputete përjetoi vetëm një shpërthim gome, pasi kishte zbritur për të udhëtuar së bashku me deputetin Damka me një vetur tjetër. E shpërthimin e gomës së dytë përjetoi Sali Morina e Labinota Demi Murtezaj. Hera parë ka ndodhur para se më mbrin kuks. Hera dytë ndule, për afërsisht, ka qenë pak më rrezikshme hera dytë, se ka qenë goma e fundit nga ana e shoferit, dhe do më thënë ka pas luhatje matë madhe të minibusit dheri sa është stabilizu. Edhe deputetin nga radhët e partisë drejtësis ka dyshime për atë që ndodhi. As Labinota Demi nuk do të heshtë për të zbardhur rastin. Do të interesohemi pak më shumë edhe me shërbimin e transportit të kuvendit, që ka qenë në pytja, kanë qenë në regull, do me thonë gjitha procedurat para prakesh me cilën sigurojnë automjetet. E nëse nuk bëhet fjalë për çështje teknike, kjo ka dyshime tjera. Nëse gjithë shka tjetër sa i përket cilësisë është ka qenë në regull si që dhe jam befasu, do me thonë edhe vozici veturës edhe të tjertë, atër duhet po edhe elemente tjera të mundshme, cilë ato nuk du të para gjykoj. Klan Kosova ka biseduar edhe me deputet tjerë që ishin në këtë udhtim, por ata nuk kanë dashur të komentojnë. Ndërsa sekretari kuvendit Ismet Krasnishi ka bërë me diese për këtë çështje do të njoftojnë publikun së shpejti. Zyra për informim e prokurorisë shtetit ka thënë se prokuroria fton deputetën Besa Gaxheri që nëse ka fakte dhe dyshime të arsyeshme për kryerjen e ndonjë vepre penale nga kushdo qoftë,
të i për aqes ato në prokurori. Si pas zyres për informem të prokuroris, prokuroria siguron se do të veproj në përputhje me kompetencat kushtetuese dhe ligjore që ka. Iftuar nga diplomatët e njohur italian Franco Frattini dhe Riccardo Sessa, kryetari kuvendit Kosovës Kadri Veseli kanë bajt një ligjerat para diplomatëve të rinj të akredituar në Rom. Gjatë ligjeratës, Veseli tha se krijimi i shtetit Kosovës ka sjell stabilitet në rajonin e Ballkanit, por edhe më gjerë. Ai tha se Kosova vazhdon të mbetet ndër faktorët kryesor të paqes, stabilitetit, sigurisë dhe fqinjësisë së mirë në rajonin e Ballkanit. Pas ligjeratës, kryeparlamentari Veseli ka bashkëbiseduar me diplomatët italian, të cilët dhanë mbështetje për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, si dhe në fuqizimin e diplomacisë kosovare. Gjatë vizitës zyrtare në Itali, kryetari Veseli është prit në një takim të veçantë edhe nga arbëreshët e Italisë. Prezidenti Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar zhvillimet politike në Maqedoni. Thaçi ka shkruar se prezidenti Ivanov abuzoi me kushtetutën dhe ligjet në qasin e tij armiqësore anti-shqiptare që përbëjnë 1/3 e qytetarëve të këtij shteti. Sipas Thaçit, vendimi i prezidentit Ivanov varrosi demokracinë duke mos njohur vullnetin e qytetarëve, kushtetutën dhe ligjet, si dhe varrosi marrëveshjen e Ohrit. I pari vendit ka thënë se shqiptarët Maqedoni janë popull shtet formues dhe Maqedonia duhet të jetë shteti të gjithë qytetarëve të saj. Deklaratat e Thaçit erdhën pasi presidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov dje ka deklaruar se nuk do t'ja jap mandatin Zoran Zaevit për shkak se ai ka pranuar platformën shqiptare e cila sipas Ivanovit cenon sovranitetin e vendit. Për të gjetë një zgjidhje për krizën në Maqedoni në Shkup, po qëndron përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Ajo pas takimit me kryetarët e partive politike në Maqedoni, tha se vizita saj vjen pas një situate të rëndë politike. Ajo i bëri thirrje presidentit Ivanov të reflektoj dhe të kthej vendin dhe të ndaj mandatin. Mogherini gjatë kësaj thirrje citoi edhe një nënt kushtetutës së Maqedonisë që sipas saj obligon presidentin të ndaj mandatin për partinë e dytë fituese. Mogherini në Shkup fillimisht e ka prit kryetari i VMRO DPMNE Nikola Gruevski, mirë po pas takimit ai nuk është ndal për deklaratë para gazetarëve dhe as nuk ka komentuar vendimin e djeshëm të presidentit Ivanov. E kryetari i LSDM-s Zoran Zaev pas takimit me Federica Mogherinin deklaroi se vizita saj paraqet mbështetje serioze për Maqedoninë. Ai u shpreh i gëzuar që bëhen mbetet e përkushtuar për ardhmërinë e vendit, ndërsa lideri i BDI Ali Ahmeti, pasi ka takuar diplomatën e BE-s, ka shkruar në Facebook se për 16 vjet shqiptarët janë angazhuar dhe kanë punuar për një Maqedoni në BE dhe në NATO. Zhvillimet politike në Maqedoni po përcillen edhe nga analistët këndej kufirit. Nejmeddin Spahiu po i kërkon mobilizim vendeve për rreth që të i kalohet kriza në Shkup. Gjendja aktuale e krijuar në Maqedoni dhe dalja në rrugë mira maqedonasve kundër dy gjuhësisë mund të i kalohet nëse ndërhyjnë vendet fqinjë të Maqedonisë, përfshirë edhe Kosovën. Analisti politik Nejmeddin Spahiu po thot që duhet të ketë mobilizim edhe të vendeve tjera, pasi me gjendjen e krijuar nuk rrezikohen vetëm interesat e Maqedonisë. Që do duhej të ishte rrugës të bënin Prishtina, Tirana dhe edhe Sofia, është që dilin me një deklaratë të përbashkët. Dhe kjo do të ishte një risi në politikën rajonale, sepse rrezikohen interesat e të gjithë tyre palëve në rajon, dhe është rast ideal për diplomacinë kosovare që të tregohet proaktive në të drejtim. Sipas tij, të trija vendet me deklaratën e përbashkët mund të kërkojnë nga presidenti Gjorgji Ivanov që ose t'ia jap mandatin Zaevit ose të jap dorëheqje. T'ia jap mandatin Zaevit dhe ose të jap dorëheqje dhe të mos shkel kushtetutën e vendit fqin dhe mik të Maqedonisë, i cili është vend mik për edhe për Bullgarinë, edhe për Kosovën, edhe për Shqipërinë. Spahiu ka thënë po ashtu se presidenti Ivanov, me vendimin që të mos ja jap mandatin Zoran Zaevit për formimin e qeverisë, ka shkelur kushtetutën.
Analisti u ka bërë apel shqiptarëve në Maqedoni që të përmbahen edhe të mos bie në asnjë grask të maqedonëve radikal. Do të ndrojmë tem nda një biznesmeni dhe bashkëpunëtorëve të tij. Gjykata themelore në Mitrovicë nisi një gjykim. Të dyshuarit po akuzohen se dëmtuan shtetin 1.6 milion euro duke u shmang taksave. Fajësia nuk u pranua, madje dikush kërkoi që mediat të mos filmojnë gjatë gjykimit. Një proces gjyqësor për vepra të rënda penale ka nisur në gjykatën themelore të Mitrovicës. Këtu biznesmeni i njohur i derivatave të naftës nga ky region Mentor Beqiri bashkë me vëllezërit e tij Arianitin e Albertin po akuzohen për krim të organizuar, shpërlarje parash e shmangje nga tatimi. Të tre akuzohen se në vitet 2011-2012 në ndërmarrjen e tyre Oil Kosova kanë dëmtuar buxhetin e Kosovës në vlerë prej 1.6 milion euro, duke deklaruar të dhënat e pasakta në administratën tatimore e më pas parat i kanë pastruar në mënyra të ndryshme. Krejt këtë pun dyshohet se kanë kryer me ndimin e kontabilistit të ndërmarrjes së tyre, Vesat Imeri, që tani po akuzohet për dhënje të ndihmës në shmangje nga tatimi, por avokati i Mentor Beqirit, Mahmut Halimi, duke u thirrur siç thanë reputacionin jashtëzakonisht të mirë të klientit të tij në botën e biznesit, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Evropë, kërkojnë nga gjykata që në seancë gazetarët të mos lejohen të filmojnë. Madje pati edhe një paralajmërim për mediat. Secili medium i cili do të bëjë publikimin e dukjes së klientit, fotografisë së klientit, do të jetë ballafaçuar me padi adekuate në gjykatë. Këtë kërkesë aprovoi kryetaria e trupit gjykues Ivan Kanikshiç. Me që të gjithë avokatët janë të njëzëshëm në kërkesën e tyre, do të miratoj kërkesën e mbrojtjes dhe do të kufizoj incizimin në këtë seancë. Brenda në gjykatore të gjithë të akuzuarit janë deklaruar të pafajshëm, bile akuzuari kryesor Mentor Beqiri ka thënë se për këtë rast nuk ka as dyshim të bazuar, e avokati i tij po shprehet i bindur se do të triumfojë në këtë rast. E gjithë e vërteta do të zhveshet dhe do të del e pasër si loti se në veprimtarin e zotit Mentor Beqiri dhe në sjedhjet e vëllezërve të tij nuk ka asnjë element vetëm inkriminues të veprave penale për të cilat po pretendon prokuroria. E një avokat tjetër që shtash po thotë se kjo akt akuzë duhet të hudhet poshtë. Konteksti procedural i akt akuzës përbën shkelje të rënda në drejtim të nenit 159 të kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës, sepse ka tejkalua fati i hetimeve i parashikuar prej 2 viteve. Ndërkohë mbrojtësit e akuzuarve kanë afat 30 ditë për të paraqitur kundërshtimet dhe kërkesat për hudhje të akt akuzës. Një qerdhe në Prishtinë aktualisht ka dy drejtoresha. Krit kjo si pasoj vendimeve të ndryshme nga Drejtoria Komunale Arsimit dhe Ministrisë të Arsimit. Për këtë arsye janë ngrit edhe padi kundër komunës në kryeqytet. Po bëhe një muaj që kur qerdhja ylkat në Prishtinë ka dy drejtoresha, Sheribane Qitakun dhe Rifadie Sopin. E para po vazhdon të qëndroj në zyrë dhe nuk po ja dërzon detyrën pasardhëse sësaj, me arsyetimin se nuk ka ende ndonjë vendim zyrtar për këtë. Kam prit një dokument zyrtar që nuk më është vazhdu kontrata e punës, të cilën e kam me mundësi vazhdimi. E drejtoresha e re Rifadie Sopi aktualisht po ndan zyrën me zyrtaren administrative të këtij institucioni. Kjo situatë si pasaj është e palakmueshme, megjithatë Sopi shtoi se vetëm po ekzekuton vendimet e punëdhënësit të vet. Kam ardhme vendim prej DKS, jam përzgjedh edhe kemi nënshkru vendimin për që jenë drejton këtë institucion. Krejt ky problem u krijua si rezultati dy vendimeve, njëri i komunës së Prishtinës e tjetri i Ministrisë së Arsimit. Kjo e fundit, më tetë shkurt, 2017, ka anuluar konkursin për përzgjedhjen e drejtorëve të institucioneve parashkollore në kryeqytet, por diçka të tillë nuk po e përfillin në komunën e Prishtinës. Nuk ka vlerë juridike vendimi i Ministrisë për të anuluar inspeksionin të arsimit. Do thënë, liçmëria prapo e rrit të kësaj. Në një procesi të përzgjedhjes së drejtorëve bëhet nga këshilli i pavarur mbi këshërs. E për këtë dhe për disa shkelje tjera ligjore, Komunës së Prishtinës, respektivisht Drejtorisë Komunale për Arsim, ju bë një padi civile nga ana e drejtoreshës Qitaku. Avokatja e kësaj të fundit thot se ka mjaft fakte që kërkesa për padi të aprovohet. Drejtoreshës i ka skadu kontrata 9 muaj për para, mirë po, 9 muaj ditë ka pagu dhe koaja, dhe kjo quhet vazhdim heshturas i kontratës dhe ngushtet e njëta që e ka pas me kontratën paraprake. Kjo nuk do të jetë padia e vetme ndaj komunës, që lidhet me procesin e përzgjedhjes së drejtorëve të qerdhave të kryeqytetit.
Edhe inspektorati i Ministrisë së Arsimit, lëndën e komunës për këtë çështje, do ta dërgojë tek organet kompetente. Në ditët në vijim që kjo çështje të kalojë në një organ tjetër më të lartë, në këtë rast në prokurori apo në gjykat. Sipas Gashit, Komuna e Prishtinës, përveç që ka shpërfill vendimin e ministrisë, ajo nuk ka bërë as edhe një ankesë për anulimin e këtij konkursi. A e din që është një paketim ku përveç kafës në to ka edhe shpërblim? Prej 5 deri në 500 euro ti fiton. Atëherë princi ty të gëzon me Fiat 500. Princ Instant të inspiron. Ti kujtojmë në fond dy nga titujt kryesor. Gjykata në Kolmar të Francës e ka shtyrë edhe për një muaj vendimin për Ramush Haradinajn. Lideri AK-s, duke parë gjithë situatën si politike, i tha Klan Kosovës se vendosit t'i liroj avokatët e ti. Dy gomat makinës me cilën disa deputat po këtheshin nga një takim zyrtar nga Tirana, kanë shpërthyer. Deputatët që gjendeshin në makinë, dyshojnë në atentat dhe kërkojnë hetim të rastit. Ishin këto gjitha materialet e përgatitura nga kolegët në deskun informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.